E aí, bëjt e po të shikanë, tonë, ja. E ja, ku se strëmbë fatë ratu, shikaj. Antonia? Oh, luqë, oh, luqë dhe të rabari. Se kimë nëse s'pargë nuk e të strëmbë, ra. Dhe i ola i, atë të ola i, punë. Pune i qësha, pune i qësha, babi, pune i qësha. Nu cape, nu cape. Cam mare. Pune-o la mai mică. Uite, pasă. Hai. Uite, pasă. Așa. Ai păpat din guriță? Ia. A, ia cas cu guriță. Antonia. Ai păpat? Ia.